Ti fozi flakti i Argentinës, ona pe një kohës Marsone, prap me nëjë që Maradona akon absoluti. Gjithë ditën të më thojnë këta, a, nina, edhe 5 kupat botës mi marë mesun, ba diova. Apo kuptan? Por në raport me Kroacin, po të kalëzoj drejt edhe në tifoz lëk, edhe kështu, jam 50-50. Ja, se kom... Se një Kroat? Ja, 50-50. 51, 51. A që të kërësua një garën?